Në vijim do të shkojmë tani në një lidhje direkte me gazetaren Elda Menga, e cila ka ndjekur më herët mbledhjen e KAS, ku mor vendimi për të rrëzuar kërkesën për përsëritjen e zgjedhjeve në Gjirokastër. Ky vendim i marrë me shumicë votash u parapri nga një përplasje forte antarit KAS Ilir Usmajli, jo vetëm me kolegët e tij, por dhe përfaqësuesit politik. Gazetarja jon Elda Menga ka ndjekur debatin që prodhoi vendimin e parë për zgjedhjet e 25 prillit. Elda, si u ndan votat dhe cilat ishin pretendimet e palëve për Gjirokastrën? Genta, të përshëndes, në fakt votat e antarëve të Komisionit të Ankimimeve dhe Sanksioneve janë ndarë, 3 antarë dhe përkatësisht Ilir Usmajli, Elvin Lako dhe Koli Bele kanë votuar kundër kërkesës së Partisë Demokratike, Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe antarit dhe kandidatit të pavarur të vendosjes, të cilët kërkuan shpalljen e pavlefshme të zgjedhjeve në qarkun e Gjirokastrës dhe përsëritjen e zgjedhjeve. Ndërkohë ishin vetëm 2 antarë të Komisionit të Ankesave dhe Sanksioneve dhe përkatësisht ishte Ledio Braho dhe zoti një tjetër antar i këtij komisioni, Elvis Cefa, të cilët mbrojtën opozitën, por votat e tyre ishin të pamundura për të dhënë një vendim pro subjekteve politike të opozitës. Në fakt, i gjithë ky vendim u parapri nga një debat i ashpër mes antarëve të Komisionit të Ankesave dhe Sanksioneve, sa i takon edhe dyshimeve për votim të shumëfisht. Ishte në komisionerja Alba Pelingu, e cila erdhi në Komisionin e Ankesave dhe foli për raportin e saj ku evidentohen rreth 74 raste të dyshuara për votim të shumëfisht, duke specifikuar 2 prej tyre, sa i takon 2 komisionerëve të cilët dyshohet se kanë vendosur gishtin e tyre në pajisjet elektronike të identifikimit 2 herë, një herë në qendrën ku kanë votuar dhe një herë tjetër në një tjetër qendër. Pikërisht ishte kjo indicje që ngjalli edhe debat mes antarëve të KAS-it, ku Ilir Usmajli kërkoi të dinte përkatësinë politike të komisionerëve të cilët dyshohet se kanë kryer një veprim të tillë, por një kërkesë e tillë u kundërshtua jo vetëm nga kolegët e tij në tryezën e KAS-it, por edhe nga përfaqësuesit politik. Por unë për më shumë, Genta, ju ftoj të ndjekim një pjesë të debatit. Se foli qartë, se jemi korrekt, pyetjeve si duan, dhe mos e intimido, se nuk është prokurori kjo, dhe nuk është se frikton qytetarët. S'është varësia jote, është potushti e prorja jote, se ka një rang më të lartë. Zoti Usmajli, po silleni si prokurori. Dhe mos i bëj presion në komisionerë, se nuk e meriton. Po ndihmon të drejtim jashtëzakonisht. Unë nuk e di ku doni dilni, po doni të vërtetoni hipotezat tuaja shumë mirë. Se ku dua të dal, ta them në dhomë të Këshillimit, se aty. Po mund ta thoni edhe këtu publikisht. Jo, ta them në dhomë të Këshillimit, ti thuje në televizor. Se çfarë roli ka pasur ky person në administratë zgjedhore? Po tjetë qëllimi shëndosh, jo për edhe hipoteza. Edhe komponentin e portokallisë kjo seancë apo e mbyllëm. Na ka ngel rubrika e sportit. Në qoftë se kanë ai top. Zoti Usmajli, lajde luajmë 5 minutë në këtë seancë kemi parë mendime pakicë që dalin më përpara në gazetë se sa këtu, kështu që nuk është nevoja të hidhni hipoteza me portokalli apo me gjëra të kësaj natyre. Dhe pas vendimit për Gjirokastrën, përfaqësuesit ligjor të PD-LSI cilësuan atë si politik. Elda, do të ankimojë opozita vendimin në kolegj zgjedhor? Po, Genta, në fakt ishte përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike Ivi Kaso, se tha pas vendimit të KAS, i cili është i paligjshëm për opozitarët, do të ankimohet menjëherë në kolegjin zgjedhor. Ndërkohë mbështet edhe nga kolegu i tij Lëvizjes Socialiste për Integrim, i cili paralajmëroi se do të ndjekin të gjithë hallkat ankimore duke shkuar deri në gjykatë kushtetuese, po për më shumë ju ftoj të ndjekim bashkë deklaratat të tij. Kishte asnjë surprizë në këtë vendimarrje të paralajmëruar që kur KAS-i refuzoi të merrte provat e shumta që kërkuan nga ana e opozitës, të cilat do të faktonin dhe do të dëshmonin masakrën zgjedhore në zgjedhjet e 25 prillit. Është një vendim në këndvështrimin tonë i kundërligjshëm dhe si i tillë do të ankimohet menjëherë në kolegjin zgjedhor, ku shpresojmë që ajo çka u vendos në Komisionin e Ankimit edhe Sanksioneve, duke mos marrë provat të cilat do të vërtetonin pretendimet tona, të mos përsëritet në kolegj zgjedhor.